Mirëmëngjes, jemi gjithmonë drejt për drejt me ABC-n e mëngjesit, ora shënon 8:10 minuta, është e hënë sot, është ditë feste, gëzuar dhe njëherë Pashkët, data 13 prill 2020. Dhe tani do të lidhemi me Ermal Gjaun, drejt për drejt nga Düsseldorf, ja është mjek ORL, është punonjës, është dhe i specializuar për kirurgjinë plastike të ftyrës në Shën Klinik në Düsseldorf. Dhe ndërkohë ka ndërmarrë bashkë me shumë mjek të tjerë shqiptarë që gjenden andej, një asistencë telemjekësore veçanërisht për emigrantët shqiptarë cilët janë në xhez, pra janë pa dokumenta. Ermal, mirëmëngjes, mirë se erdhe i dashur. Mirëmëngjes. Situata në Gjermani është optimiste, është diçka që po mbahet në kontroll, ju... Po. Situata aktualisht në Gjermani është ende e qetë, nuk paraqitet panik apo kolaps në spitale. Shmangë kontakte sociale tashmë shtyre dhe pas panik. Duket se janë shfaqur efektet e para të masa të ndërmara në javët e fundit. Pra kemi një katalcim të kurbës infektore. Si parametër merret periudha kohore të të infektuarve i dyfishimit të të infektuarve. Pra ka qenë 10 ditë, afërsisht, tani është rreth 2 javë. Por edhe kemi efektin artificial të ngadalësimit, pra si pasoj testeve të shumta dhe një ngarkesë të laborator, gjë që të thonë në vonesë në rezultatë. Në vonesë e rezultateve, pa dyshim, është për statistikën aktuale një shifër më e vogël. Në përgjithësi, menaxhimi është vërtet në kontroll. Gjithë, Ermal, është shumë interesante se Gjermania nuk është se nuk ka të infektuar. Ka goxha, do më dhënë, paka shumë është në nivellet e gjithë vendeve tjera të Evropës. Por vdekshmëria është shumë e ullët për numrin e infektimeve. Si shpjegohet një gjëtë tjilë? Dëmën, kjo ka të bëj me masat para prake, me vaksinat e pneumonis, ku e di unë, si shpjegohet që ka kaq pak të vdekur? Atëherë, nga anë e terapisë, ose nga, si që kam përmendur dhe më përpar, dhe nga sistemi, ose numri i lartë të reanimatorëve, nuk ka të bëj ende. Gjermania nisi në fazë shumë të një testet masive, ose agresive, le të themi, dhe aty ku testohen shumë, më të në shifra kapi 500.000 në javë të testuar, aty dhe vdekshmëria në kelet e vogër. Ma shpjego pak, çfarë ndodh nëse ne bëjmë testime masive, sepse Shqipëria deri tani nuk ka arritur të bëjë, do të thonë, u bëm një muaj e ca, i merrem me këtë punë, 3500 teste ka bërë gjithsej. Po, shifër relativisht e vogël. Testimi agresiv është një masë e mirë për andaluese e vërtetuar, nda edhe Gjermania e ka fokusin shumë të lartë të kjo pikë. Këtu shmangen mësë mirë infektimet e reja. Pra një person që diagnostikohet në fazën e hershme, pa patur simptoma, duke qenë se ka qenë në kontakt me dikë tjetër, ose me simptomat të leta që mund të testohet, a i mund të shmang dhe infektimin e shumë njerëzve të tjerë. Dhe duke qenë që është një funksion eksponencial për hapje këti virusi, du më thënë kapja në fazë të hershme, do të thotë dhe ndalimin e të infektuar, sidomos dhe të moshave të larta. Mos harojmë që masat e repta për moshat e larta, sugjerimet janë dhënë që në fazat e hershme. Interesante tani është dhe nga data 27 mars, ka filluar dhe testimi i antitrupave në gjak. Është një test më kualitativ. Testi serologjik? Po. Dhe këtu me anë të testi serologjik zbulohen dhe pacientët që e kanë kaluar procesin e smundjes dhe nuk kanë qenë në DNA të saj. Pra pacientë që janë për një kohë të veçantë imun ndaj smundjes. Madje në bazë të këti test, do zhvillohet edhe një studim nga Robert Koch Institut prej 15.000 pacientës për të vlerësuar dhe imunitetin e popullsisë. Një pacient që nuk e dinte, për e ka kaluar këtë, nuk është më rrezik për hapjen e infeksionit dhe mund të vazhdoj jetën normalisht, as e merr, as e jep, apo jo?
varet në çfarë stadi, çfarë lloj antitrupash ka. Do të thonë në fazën e fundit nuk është më infektiv. E kuptova. Por dhe ka krijuar imunitet nga mungesa e datave nuk ka. Ndërkohë që Instituti Robert Koch është tashmë autoriteti më i zëshëm në Gjermani dhe rekomandimet e tij janë padyshim jo vetëm për Gjermaninë, por edhe për vendet e tjera të Evropës janë shumë të rëndësishme. Ju, jo vetëm ti personalisht, por një grup mjekësh, pra një lloj organizimi që keni ju atje, keni bërë përkthimin e rekomandimeve të Institutit Robert Koch në Shqip, apo jo? Po. Kjo ka qenë një ndër artikujt e parë me cilësi në anën e mjekësisë dhe për sa kohë ne nuk kemi një terapi që të ketë një indikacion të aprovuar, pra të gjithë terapit sot për sot janë off-label use, pra të pa aprovuar për këtë indikacion, dhe referimi më i mirë është te ky artikull. Madje shoqata e mjekëve shqiptarë në Gjermani është gjatë procesit të një përfim të një artikulli tjetër, që është më i gjatë dhe më aktual. Që do tjetë në ditë në vazhdim. A mund më thuash thelbin, ose disa nga gjërat kryesore të këtyre përkthimeve, në mënyrë që ta marrin vesh dhe njerëzit? Po, atëherë pa hyrë në detaj, te ky artikull, janë si thua direktivat për diagnostifikimin dhe terapinë kryesisht simptomatike të pacientëve. Do të thonë, këto janë eksperienca që na vijnë nga Kina dhe nga Italia dhe janë sugjerime se në çfarë stadi janë pacientët dhe në çfarë stadi sugjerimi për cilën terapi. Pra, ideja është një lloj protokolli. Po, për posë kësaj, kemi dhe masat parandaluse për personelin, që nuk duhet harruar, sepse duke qenë në frontin e parë, janë gjithmonë më të rrezikuar. E, në fakt, në Shqipëri, numri është shumë i madhë. Nga infektimet, dhe më të në qofë se ne kemi 394, 490 ca, më zgaboj, 20 ca e në mjek, dhe më në gjë që, dhe infermier, dhe më në gjë që do të thotë që rrezikimi tyre i vjes parë është shumë i lartë. Pra, bëhet fjalë për një material cilin ju e keni përkthyer në Shqipë, keni bërë publik dhe e keni vënë në dispozicion kolegëve tuaj që veprojnë në Shqipëri, i cili sugjeron, nuk mund të flasin dot për një protokoll fiks, sepse nuk kemi një ilaç të përcaktuar ose një kur të përcaktuar që lufton koronavirusin akoma. Pra, nuk është se dikur na thuaj pi Tamiflu dhe do shpëtosh nga gripi i derit, këtu nuk është se e kemi këtë gjë, apo jo? Ndërkohë që artikulli që jeni duke përkthyer i dyti, çfarë rëndësie ka? Domthonë çfarë tregon më tepër? Këtu hyn dhe në historikun e përhapjes të kësaj pandemie dhe është e përshkallëzuar dhe në pyetje mbase ka domthonë përfshihen dhe pyetje të natyrës konspirative për të qartësuar masën, por në detaj, du më thënë, dhe unë nuk jam ende të këti artikulli. Du më thënë, edhe, me gjithë edhe ti beson që kjo nuk është një histori konspirative, po kemi të bëjmë një virus që ka artë nga bota shtazore. Atëherë ekzistojnë dhe këto viruse të inxhinjerizuara, që rezultojnë nga bashkimi fragmenteve të material gjenetik, por në këtë rast, jo. Si pas studimeve të fundit, është përcaktuar testi që ky virus nuk është krijuar në laborator dhe as nuk është manipuluar artificialisht. Pra është fakt që materiali gjenetik i këti virusi nuk krijohet nga asnjë shtam viral i përdorur më përpara. Pra, historia e lakuriqit është histori e vërtet. Që transmetimi ka ndodhur nga kafshat e njeriu, po.
Tani, në fakt, po të kthehemi shumë vite më pas, 10 vjet më pas, po themi, gjithmonë është e njëjta histori, që nga bota shtatëzore ne kemi marrë viruset të mëdha. Por veçanërisht nga kultura e popujve të caktuar. Sot, për shembull, po bëhet një luftë e hapur ndaj Kinës, e cila mund të arrijë deri në racizëm, veçanërisht aty ku jetojnë qytetarë kinezë, jashtë Kinës, sepse mënyra se si ata festojnë, ushqehen dhe kanë dietat e tyre ushqimore dhe mendohet që tjetër rast burimet kryesore të viruseve në botë. Për shembull, ata hanë disa lloj kafshësh që ne nuk i kemi në kuzhinat tona. Kjo është një gjë kaq serioze sa thuhet, sepse tani kur reagon Donald Trump, seriozisht duhet ta marrësh. Se që është kur ta thash emrin e Donald Trump, domethënë. Pajtimet e politika, domethënë është një pyetje që te kalon kompetencat e mia dhe një mendim im individual nuk do të kishte atë rëndësin nga ana mjekësore, du më thamë. Nga ana mjekësore nuk mund të japë në një përgjigje të duhur për të. E qartë. Atëre, po e njëta shoqatë, mjekësh shqiptar, ka organizuar asistencën telemjekësore, e cila shërben për emigrantët tanë, cilët mund të jenë tani dhe pa dokumenta atje, janë të zezë, nuk përfitojnë dot nga sistemi, pra në një farë mënyre, në këtë lloj periudhe, gjenden në mes katër rrugëve, apo jo? Po, asistencën telemjekësore ne kemi për të gjithë shqiptarët, pra bashkëshkombësit tanë që ndodhen në Gjermani, me ose pa dokumenta, sidomos këta pa dokumenta përfitojnë më së miri, duke ditur që kryesisht nuk janë të fuqishëm në anën gjuhësore, dhe i japim një orientim të mirë, duhet të paraqiten në spital, nuk duhen, çfarë masa duhet të marrin, e të tjera. Pra, një emigrant i cili është i palishëm atje, nuk ka plotë, sidomos këto vitet e fundit dyndja e shqiptarëve drejt Gjermanisë ka qenë e frikshme, por një emigrant tani mund të drejtohet pikërisht asistencës tuaj telemjekësore dhe për të qetësuar njerëzit që kanë këtu në Shqipëri. Dhe ju i shpjegoni udhën se si janë simptomat, çfarë udhë duhet ndjekin për t'u mjekuar, në mënyrë që ata të marrin përfitimin maksimal ndaj një sistemi që nuk i sheh. Po, dhe e theksoj këtu që nuk është 100% një zvendësim i kontaktit të mjekut, kjo është një ndim që ne mund t'a ofrojmë vullnetarisht, por nuk e zvendëson kontaktin me mjekun. Pra, në rast se paraqitja në spital është e domosdoshme, edhe në rast të pa dokumenta, ne sugjerojmë paraqitjen në spital. Dhe madje në përmjet kësaj u bëthirë edhe çdo kolegu tjetër, duke mos patur mundësi ta kontaktoj personalisht, të bëhet pjesë e nismës tonë. Pra, kjo është e hapur si nismë, nuk është se është një organizatë që ka qëllime të tjera. Dhe më kjo është e hapur, ju hajdeni gjithë dhe ta t'i ndihmojmë këta njerëz. Kjo kështu funksionon pak a shumë. Pa, të gjithë janë vullnetarë dhe është e hapur për cilin do që ka dëshirë dhe kotë kontribuojnë. Ju ha kohë kjo? Jeni goxha të impenjuar me këtë gjënë? Detyrimisht, sepse përveç punës 100% në për spitale, përveç punës me turë në natë, ne kemi dhe një pjesë tjetër që e bëjmë vullnetarisht, e cila në kohën ditore, më thënë, ha minuta për dhe orë të tërë. Ti si mjek orë lëjë? Duke biseduar në telefon, duke këthyër e-mailet, duke bërë reshashim, sepse nuk janë vetëm pacient ata të prekurit ose të rezikuarit nga COVID-19, por kemi edhe pyetje me natyrë tjetër nga ana e mjekësisë, domethënë që s'ka të bëjë lidhje me situatën e pandemisë, të cilën ne përpunojmë dhe e dërgojmë të disiplinën përkatëse midis kolegëve tanë. A, do më thënë kjo asistencë nuk është se është ngritur ekskluzivisht për koronavirusin, ju keni shërbyrë kështu prej sa kosh? Kjo është ngritur për koronavirusin, por detyrimisht që kemi dhe pyetje nga
këto të cilat unë përmenda dhe ne nuk mund të themi, duhet nuk mund të shprehemi për pacientët që okay, këto pyetje janë të adresuar gabimin. Dhe i pyetje e fundit, ti vetë je mjek RL, ti je i përfshirë në strukturat e luftës kundra koronavirusit në këtë moment, apo mjekët e specialiteteve tjera janë të lënë më të qetë? Në strukturat e para ende jo, por skenari, du më thënë, është bërë që në kote hershme dhe praktika ose trajnit të veçanta ka ndodhë për të gjithë disiplinat, por për momentin që flasim ende jo. Mirë dashur, të falenderoj shumë, falenderoj për ndërhyrjen dhe për gjithë shkaqjen. Tregove, të urojë gjithë mirat.